Diçka që s'ka pas e meriton, për menimin Jo, tem po. jo, Momentin që jo, lemi je nuk gabim. kuptu diçka Ke që s'ka rënë në pas. gracën më të gabuar. Okej. Unë kisha Tregove çfarë respekt, fytyre ke, vazhdoj të për ke respekt Po për jo, çfarë mos- bën shtëpi. Po sot e hume. Okej, mu nuk më intereson, ti ke hup ma ti prej meje, në rregull jemi. Në atë lojë. Ti ke të drejtë. Ai ka mbrojt ty, Momentin ai që, ka mbrojt ty. momentin që ai lemi nuk kuptu diçka që s'ka pas, E, co, momentin që ai më bën një keq, edhe lemi nuk kuptu gjana që s'ka pas, Turp dhe faqja unë ty e s'ka zezë. Ti je nevojë ti në të kuptu mas gracën e pari mirit, hiç. ti je brikena, Jo, je jo. këtu more, je Jo, jo, këtu. jo. Jo, Ti je jo, këtu, jo, si jo. mund biesh poshtë më Jo, gracën jo, e mirit. grackën e mirit, jo, jo. shumë turp. Unë- Ti duhet unë kam kishe bërë nxjerr një lojën, keq për gjana që brikena, kanë bërë nuk shumë kuptu, turp, edhe kaq. Do të thënë gjithë kohës ka pas super respekt për ty, sot e hume. Duhet kishe nxjerr Lornën, se me Lornën e ka Nxirre Lornën, e nxirre. Me mirë s'kam Aty fol aty do asnjë gëzohet sekond. po respekti i Me mirë gjithëve. s'kam fol asnjë sekond. Do gëzohet respektin e gjithëve për kërë. Unë e di arsyen, por Duhet Ti kishte ke qenë dje këtu. Edhe Mateo më tha, Mateo po edhe më realisht ka Kërku ty mos me hap këtë muhabet. edhe më tha atje, më mori më njanë, mos e hapi thash e lash. Jo, në momentin... E jo, humbe ai gjithë ka- pikët ai dhe ka- jashtë dhe brenda Ai ka lënë me shtëpie. nuk kuptu diçka që s'është e vërtetë edhe kaq. Në momentin që lënë me nuk kuptu diçka që s'është e vërtetë, mu më ban huni keq edhe mu më ka ban huni keq. Kaq. Nuk ka gjë të keq me pranu një puthje, po ku s'ka ndodh, nuk ka ndodh, kaq. Pse, pse, pse me lënë me nuk kuptu diçka që s'ka ndodh, kaq. Grupin më të madh.